Inan, çka do të thotë kjo për Evropën, ndërsa kur e thash se bota u qua në një gjendje të re, kjo ishte dhe një ndër fotografitë më të shpërndara sot që është një moment ikonik për të keq, por që përshkruan vuajtjet që po i ka sot populli Ukrainas nga tendencat që do t'i flasim këtu në studio që po konsiderohen dhe si genocidale të Putinit kundrejt Ukrainas. Kam frikë që kjo është vetëm fillimi, sepse që nga aneksimi i Krimes, vitin 2014, konfliktet dhe interferimi rusë në Ukrainë nuk është ndërprej asnjë. Përgjatë po thuaj gati 8 vjetëve, në Ukrainë kanë humbur jetën mbi 14.000 njerëz në luftime që në botë shpesher janë cilësuar si një tip lufte civile, brendshme, rebelët rusë në pjesët lindore të Ukrainës në te që tash po quhet Donetsk dhe Luhansk. Dhe kjo ka qenë e pritshme me vetë faktin që kujtoj onë dhe nuk dua të jem kritik kërsh i botës dhe bashkësisë ndërkombëtare, po pak është banë ndërkohë gjatë këtyre 8 vjetëve që të zgjidhet ajo. U mendua se me marrëveshjen e Minskut u dha një epilog, por ajo... Ai epilog është ditë që është i paqëndrueshëm, sepse Putini dhe diplomacia ruse nuk e ka ndërprej asnjëherë për mes shërbimeve të saj atë sofistikuame të sigurisë me ndërhyjë në pjesë të ndryshme të Ukrajinës. Madje, Rusia ka dashur të ketë një qeveri kukull në Kiev. Mirë po, në momentin që autoritetet ukrajinase kanë pretenduar se duan të demonstrojnë pak më shumë sovranitet dhe pavarësi, qoftë nga lindja, qoftë nga perëndimi, dhe në momentin kur ata kanë shpërfasë që vizionin e tyre për të ardhmen e Ukrainës në atë që quhet arkitekturë evropiane dhe pak më e gjonë e sigurisë, siç është NATO, kjo si duket të rusët ka krijuar një pretekst. Unë them një pretekst, nuk është vetë një arsye dëshira e Ukrajinasve që të bëhen pjesë e NATO-s, që e ka motivuar. Ajo ka qenë base ma vizibile, kështu si qështë? Jo, ajo ka qenë vetëm një pretekst krejtësisht teknik, ndërka që arsyet janë shumë atë thella. Ne po e shojmë një Rusi gati cariste sot, e cila pretendon të nënshtroj popuj të tërë rrëth e qark vetës. Do me thanë janë rinjall do apetite dhe ambicje që kanë qenë karakteristike shekullit 19 dhe fillimit shumë të hershëm të shekullit 20. Pra shumë ma shumë se aqë. Edhe pa tjetër ju e thëtë dhe natyrisht që qëndronë, ajo që ndodhë i sot dhe që është ditë që du të ndodhë tash e sa ditë, në base është sfidimi më serios që i është ba paches për gjithshme në Evropë që nga mbarimi i luftës dytë botnore, dhe kjo vetë vetiu dërgon mesazhe dhe po ashtu demonstron nevojën e kandeljes shumë vendeve evropiane. Besa edhe nevojën e këndeljes shumë vendeve antare të NATO-s, të cilat kanë pas filluar, si kur kanë pas filluar të ndjenë më komodë se që duhet. Ndërkohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës prore e kanë të rejtë vërejtjen, dhe unë besoj që, do me thanë, paqen dhe luftën e ndanë vesh një linje holë, që është shumë delikate. Mjafton, ndo njerë, si do mas në Balkan, një plumë me kërshit, dikon njës një luft e tanë. Po. Ashtë për keqardje, sepse janë sfiduar shumë normat të drejtës ndërkomtare, është sfiduar karta e OKB-s, njërën ma të keqet mundshme, dhe Rusia është antare e përheshme e këshilit sigurimit, nuk duhet harrua këte. Autoritetin që e ka brenda kësa organizate. Antare e përheshme e forumit kryesor botnor politik, i cilin vërtet duhet të ruaj pasën, duhet të ruaj, duhet tjetë gardian edhe izbatimit të kartës kombeve të bashkuara, edhe të drejtës ndërkombëtare. Dhe kjo kryon një precedent rrezikshëm.
Që nëse je i madh dhe i fuqishëm, mund të bësh çfarë të duash me dikë që është më i dobët se ti. Po, kjo tendencë e Putinit, Rusisë, kundrejt Ukrainës, po konsiderohet dhe si një tendencë gjenocidale, ndaj asaj se Putini, kushtimisht në vetveten e ti, nuk i njeh Ukrainasit si popull, një farë mënyre konsideron se ata janë rus dhe Ukraina në shesin një humbje të madhe pas asaj që kishte ndodhur nga shpërbërja e ishbashkimit sovjetik. Si eshe reagimin e perëndimit kundrejt këtyre prirjeve të Putinit në këtë drejtim? Drejt tani ka pasur deklarime, sankcione, ka levizje të trupave të NATO-s rreth e përqark, tash antarve tjerë të NATO-s afër Ukrainës, por ende kurgjë konkrete? Për fatkeq, hiç Amerikën, hiç Amerikën, pjesa dërmuese e vendeve antare të NATO-s, duket që kanë qenë në bisht të ngjarjeve. Madje edhe vetë Ukraina, unë e kam dëgjuar disa herë prezidentin Zelenski, duke patur vërejtje disi, pse Amerika po thot, është ta që bindu në që ndërhymja është e sigurt, dhe Rusia do ta pushtoj Ukrajinën, sepse si pas Zelenski, gjithë një, deklaratat e prezidentit Biden po shkaktojnë panik në popull në Ukrajinë, po shkaktojnë... Kërkon dhe thoshte publikonit të dhëna që i keni. Po shkaktojnë dëme në ekonominë e vendit, dhe mirë pa, nuk duhet t'i zjetë për t'male, as prezidentit Zelenski në këtë rasë. Si do qoftë, nëse jo diçka tjetër, kujto